Ficou assim, Dorian, isso aí, sabes como é que tu trata a história do time me mësimin e fjalëve të reja të nivelit B1, njësh, dhe përpjekjen për skalitjen e memorizimeve të këti mësimi të kësaj trajtese. Fillimisht do t'ju përshëndesi, ishte vini sërish në sërin tuajtër e vilkomën të cohë këtu i rënojën zerë dhe kalujem për umur kohë tek memorizimi unë i parë e dhe gjojmë. Arbeitnehmer, Arbeitnehmerin, nën. Pra shikojmë këtu kemi një emër të përbërë, emër rënjësorit i është nema, dhe shikojmë se si ky emër realisht i takon emrit të kategorive të profesioneve, pra do ta ketë maskullore tipike të maskullores konkrete, do të përfundojmë me e kur bëhet fjalë për një emër, dhe e dim që maskullore e kësaj kategorie e ka shumë si në tregull, por shumë dendur e ka të njëjtë me njëjsi, dhe kjo këtu nënkuptohet me këtë vis, pra që do tjetë edhe shumë si njëjtë, si kurse njëjsi. Dhe po këshu, kemi edhe trajtën e femërorës që kemi thënë për këto emrat e kategorisë profesioneve, do të formohet shumë thjesht. Konkretisht, nga njëjsi mashkullorës do të shtohet vetëm pra vështesa im. Dhe po këshu, edhe shumë si është i rregullt për emrat e femërorës të kategorisë profesioneve, do të shtohet në shtesë njëjësit. Pra kjo është përsa i përket aspektit morfologjik ndërtimor të kësaj fjale të këti emri konkretisht, kurse sa i përket kuptimit të ti, gjermanisht është kë kuptim edhe gjë. Jemand, der in einer firma bei einem Unternehmen arbeitet. Pra është pikërisht jemand, thot, dikush, der, këtu është për emri lidhor, pra do të vendoset presje dhe do të vime njerë për emri lidhor, dhe kemi thënë që për emri lidhor përfajsohet në gjermanisht nga njëja e shquar, dhe njëja këtu për emri lidhor do t'i bindet dy rregullave kyçe. Së pari do të qëndrojnë në gjinin e emri që përfajson, në këtë rast jemand është një përemër, në fakt një përemër i pacaktuar, por është ekuivalent me ea, pra me ai, edhepse në kuptimin etimologjik, pra gjuhësor, në kupton në personin pavarësisht gjinisë të ti. Pra së pari pra është një, le themi, përemër lidhor që përfajson një emër të gjinisë maskullore, pra do të marrë një ndeja, dhe së dyti do t'i përmbahet edhe le të themi pozicionit apo le të themi gjymtyrës që përbën në aspektin sintaksor në fjali. Në këtë rast shikojmë der in einer Firma bei einem Unternehmen arbeitet. Pra der arbeitet i bie që der këtu është në pozicionin kryefjalës, prandaj do të jetë në rastin emëror dhe do të lakohet një sikurse njëja e shquar e maskullores në emëror. Pra do të thotë jeman, dikush, dea, që, po mund të përkëthejmë edhe i cili, po shta akoma me preferuar do tjetë që, sepse realisht si shtam në aspektin gjusor, e themi përfajson të dy gjinit, dea in ajnë firma, i cili, apo që, në një firma, ose, po kemi një gjithmonë kur vjen fraksioni, në kupton që, do më thëmë, ose in ajnë firma, ose by ajnëm Unternehmen, në një ose te një baj, ndoshta më e mirë bërdallimin mes baj dhe in, ndoshta më mirë është që teksa in do ta përkthejmë në baj, ta përkthejmë te ose tek. Bei einem Unternehmen, te një supermarket arbeitet, punon. Pra kjo është kuptimi në gjermanisht i punëmarrësit. Pra dikush që punon në një firmë ose në një supermarket. Në gjuhën shqipe, pra, është pikërisht punëmarrësi. Kalojmë tek memorizimi i radhës, sërish jemi me një emër, e dëgjojmë. Tutorium, tutorien. Pra, jemi me këtë emër, është një emër i gjinisë asnjanse, shikojmë pra këtu, dhe kështu do ta gjejmë në fjalore, pra kur do ta gjejmë një në me një pikë do të thotë noit hum, pra është një emër i cili takon gjinisë asnjanse gramatikore. Dhe shikojmë se si do të thënë e ka bërë pikërisht shumësin duke larguar um, duke marrë në vend të ti en. Pra, tutorium, tutorien, tutorien. Vetëm se, tu i eja nuk do të lidhohet si një diftong i gjatë, sepse nuk është në trungun e kësaj fjale, por është, le të themi, pasi është përftuar shumësi, pra do të lidhohet eja vete, tutorien. Dhe gjëme dhe njëherë. Tutorium,
Tutorien. Her, nga aspekti kuptimor, gjermanisht janë dhënë këto kuptime për këtë fjalë e dëgjojmë. Ein besonderer Kurs an der Universität zu einem anderen Kurs, der oft nicht von Professoren gegeben wird, sondern von Studenten. Er sagt, ein besonderer Kurs. Besonderer, wie gesagt, das ist ein Veçantra. Eine Kurscharakteristik, ein Veçant, speziell. An der Universität, eine Universität, zu einem anderen Kurs. Pra zu këtu, më sa duket është me kuptimin krahas, pra shoqërues në një tjetër kurs. Pra, është një kurs i veçantë i cili në fund fundit është pjesë e një tjetër kursi, pra është pjesë e këtij kursi. Thotë der oft i cili, pra kthehet këtu tek kursi, der kurs, pra kursi është një emër i gjinis maskullore. Oft spesh, thotë nicht von Professoren gegeben wird. Po jemi shikojmë me foljen verdën në zgjidhimin saj për vetën e tretë numri njëjës dhe siç kemi thënë kur i shërben një pjesore përbën pësoren pra gegeben wird pra jepet mund të thuhet në kuptimin me një pjesës po përpara po jepet nga e jo nicht vom Professor, jo nga profesorët të shpesh, pra shpesh ndodhë që ky kurs shoqërues, i quajtur tutorium, nuk jepet nga profesorët, zonde, porse, këtu zonde do thot, porse, on studentën, jepet nga studentët e, le të themi, niveleve të larta studimore. Pra, ky është kuptimi i tutorium, i shpjeguar gjermanisht dhe në Shqip të quhet tutorial, por vjen edhe me kuptimin pun praktike. Kalojmë tek memorizimi radhës. Atëherë dëgjojmë. Jemanden anlügen. Jemanden anlügen. Këtu realisht jemi me foljen anlügen dhe jemanden këtu është kundrinore që ka marrë. Dhe në gjermanisht do të shpjegohet kështu. Jemandem etwas sagen, das nicht wahr ist. Pra, këtu thotë jemandem etwas sagen, është shpjeguar me foljen sagen. Folja sagen, them, është një folje që i merr të dy kundrinorët, edhe kundrinorën e drejtë, pra të rastës kallëzore, të rast diçka, por merr edhe kundrinorin e shdrejtë të rastës danore, dikujt, pra ti them diçka dikujt. Thotë jemandem etwas sagen, dikujt diçka, i themi, das nicht wahr ist, që në këtë rast pra das këtu është pikërisht le të themi zëvendësues, pra emër lidhor në traje në le të themi një konkretisht një njëjë është quar në pozitën emër lidhor që përfaqëson etwas, që përfaqëson etwas dhe etwas është në pozitën e përemrit es, pra të gjinis asnjëse dhe do të le të themi përfaqësohet nga njëja e asnjëses das. Dhe pastaj do të kjo njëje pra do të vijë po kështu edhe duke ju përmbajtur anën sintaksore, pra do të lakohet sipas gjymtyrës që profesor në këtë rast përfaqëson një kryefjalë, pra das nicht ist, pra i bie që është kryefjalë dhe do të qëndrojë në emërore, që nuk është dhe va e vërtet. Pra këtu jemanden etwas sagen, ti thuhet diçka dikujt, që kjo diçka nicht va ist, nuk është e vërtet. Pra ne në Shqip do ta përkthejmë gënjej dikë. Pra, anlygën, do të thotë, gënjej dikë është konkretisht një folje që merë parashtesë, ndashme parashtesën an. Ne kemi thënë që një regullë shumë i bukur që ne e kanë dhënë gjuhologët e gjuhës gjermane është që nëse parashtesa e folje me parashtesën e përgjithësi pra do të theksohet, si kurse rasin fjalë anlygën, që pojmë pra që është theksuar aja, këtë të thotë që kjo parashtesë do të jetë ndashme, ndërsa nëse konkretisht në leximin e gjermanisht foljesve, pra, e kanë gjermanishtën në gjuhë antare, nëse parashtesa e foljes me parashtesë nuk do të theksohet, atëherë kjo është një parashtese pa ndashme. Pra, do të ndahet, parashtese ndashme, në kuptojmë që do të ndahet kur të zgjedhohet kjo folje qoftë në kohën e tashme, qoftë në kohën e pakryer apo të kryer të thjesht, ashtu që pozicionin e dytë në fjali, po të azër folja rënjësore, në këtë rast lygë, e cila do të zgjedhohet,
Pastaj do të vinë gjymtyrët e tjera dhe në fundin e fjalisë do të vijë parashtesa an. Kjo parashtesë ndashme do të vijë dhe do të mbetet në fundin e fjalisë e pa ndryshueshme. Do të kalojmë tek memorizimi i radhës. E dëgjojmë. Arbeitszeit N. Tu jemi me këtë emër, sërish një emër, pra që është sërish një emër i përbërë që emër në sortë të ti ka Zeit, pra emërin Zeit, dhe automatikisht ky emër në sortë i dikton edhe gjinin të jemi të përbërë, pra është një emër gjinis femërore, dhe do të bëj shumësin duke marrë një N shtes njësi. Atëherë në gjermanisht ky emër i përbërë Arbeitszeit do të shpjegohet kështu e dëgjojmë. Die Zahl der Stunden, die jemand pro Woche oder Monat arbeiten muss. Tot die Zahl, pra këtu jemi me emrin Zahl, që do thot numër. Die Zahl është një emër i gjinisë femërore, po kështu edhe die Nummer është një emër i gjinisë femërore. Në rastin e shifrave do të përdorim Zahl. Die Zahl, pra shifra ose numri, der Stunden. Shikojmë këtu der Stunden është pikërisht nyja gjinorës. Për emrin shtunden që do të vijë në numër shumës. Pra, i jetës der, këtu vijë në kuptimin jetës, pra di cal, numri i orëve, di shtunden. Di e dytë këtu, ose le të themi që vjen pas presjes, është pikërisht për emrin lidhor dhe kthehet tek shtunden, të cilat, pra të cilat orë, jeman dikush pro bohë, për javë, pro, këtu do të thotë për javë, oder monat, ose për muaj, arbeiten muss, duhet ti punoj, o duhet të punoj, ka që orë pra personi, për çdo javë, ose për çdo muaj. Dhe në shqip do të përkthehet koha e punës. Kalojmë tek memorizimi radhës e dëgjoj. Achtung. Achtung. Kjo është një, le të themi, olja, achten, është konkretisht trajtëzimi saj në formë emërzimi nga tema acht dhe prapashtesa ung. Dhe kemi thënë në këtë rast do të formohet një emër i gjinis emëror gramatikore do të bëjë shumësin me n shtes njësit. Dhe do më thënë edhe pse ne përkthejmë kujdes, pluralisht është pikërisht fjala të kujdesurit ose kujdes me kuptimin e vetë emrit kujdes. Por realisht mund ta përkthejmë edhe me trajtën e foljes kujdesen, pra kujdesu. Gjermanisht do të shpjegohet pikërisht kështu kjo fjalë. Vorsicht. Pass auf. Passen Sie auf. Pra do të vinë që të gjitha këto trajta. Përveç se Achtung mund të gjejmë edhe këtë formë për të njëjtin kuptim kujdes, pra vorsicht, pra mbaj parasysh, pra thën për atë çfarë po ndodh, si i themi ne në formën dialektit kyre mirë. Pas auf është folja aufpassen, që do thotë, domethënë bëj kujdes, sërish vjen në kuptimin e kujdesit. Kurse kur drejtohemi në trajtën e mirësjellës, passen Sie auf, pra bëni kujdes. Kalojmë tek memorizimi i radhës, do të kemi këtë memorizim e dëgjojmë në gjermanisht, do të lexohet kështu. Etwas jemanden ignorieren. Jemi këtu me folin ignorieren dhe shikojmë se si merë kontinuar të drejt, i cili mund tjetë nga sendet, por mund tjetë edhe nga persona. Dhe gjermanisht kuptimi për këtë shprehje është ky. So tun, als ob etwas jemand nicht da ist. Thot, so tun, dhe pron asisoj, so tun, unë përkëthet, dhe pron asisoj, als si, ob, nëse etwas jemand diçka apo dikush nicht da ist, nuk është aty e pranishme ose i pranishëm. Pra kjo është kuptimi i foljes ignoroj, që do të thotë të cilësh në pranit diçkaje apo dikujt si të mos ishte fare. Pra kjo është kuptimi i foljes ignoroj, diçka dikë. Dhe folja ignorieren e kemi cekur pra që ka edhe atë e themi veçorin që do të vijë me këtë fund, do të vijë me diftongun i e, me zot një i e gjatë, dhe ka disa veçori në zgjedhimin e saj, konkretisht në pjesore, të do të mbetet ignoriert, dhe nuk do të marë pjesësën g për para.
Nur dort mal, nur das Wort geignoriert, wo das Wort erst ignoriert, bei PSSM ge. Kalön, tek, memorisieren wir alles. Bitte, Joy. Ausbildungsberuf, E. Praktus, richtig, wie man hier, immer zu probieren, immer in Sorge, immer Beruf, der Beruf, die immer in Genies, mach schon, oder sich das Zeug, oder du. Le, erst, Baschen, Jitur, Ausbildung, le, Pastai, le, wie gesagt, Herr, Emrat Epperbur, dort liegen mit Emrin Rönsor, da Emrat Prepare mit Rönsor, dort liegen mit Emrin Rönsor, Emrat Epperbur, Herr, mit Pranine Schronjave, Totila Sissoja, wo die Sachschronja zu Tiera. Praktu Ausbildungsberuf, Kiosch, Traita Sassi, dort der Mikte Fjall, der Medjemaniste Spieguar, Pikarisch Kustu, guckt die Mikse Fjalle. Ein Beruf, für den man eine Ausbildung braucht. Kashikoim thot ein Beruf, një punë, apo një profesion, mund ta përkthesh edhe profesion, für den, këtu kemi për emrin lidhor, por që ka marrë para fjalën für, për të cilën, pra, automatikisht den, pra do të vijë në rastin kallëzor, për emrin këtu, për të cilën, man personi, pra për të cilën punë, man personi eine Ausbildung braucht. Për të cilën personit i nevojitet një Ausbildung, ose mund të themi për të cilën personit ka nevoj për një Ausbildung në Shqipra, këtë do tjetë përkësimi. E dim që folja brauchen në gjuhën Gjermane, merë një kundrinor të drejtë, ndryshën ka gjuha Shqipe, që pambra mund të vijë me të dy versionet, pra mund të them në rrasin e fjarë, mua më nevojitet një Ausbildung, pra një shkollë profesionale, por mund të them, edhe unë kam nevoj, pra në trajten e të kryerës është akoma më e përbashkët me gjermanishtën, por neve në gjuhën Shqipe, nëse do të sjellim në trajten e të kryerës, do të jemi të detyruar të vendosim foljes më nevojitet, pra kam nevoj, t'i vendosim pikërisht parafjalën për. Mua, unë kam nevoj për. Kurse kur them mua më nevojitet, atëherë mund t'a sjell drejt për drejt, do më thënë kundrinorin, pa parafjalë. Pra ky është kuptimin e gjermanisht dhe në Shqipë ne themi profesion i kualifikuar, Ausbildungsberuf. Ausbildung ndër të tjera përkthehet me kualifikim, përkthehet me shkollë teknike, shkollë kualifikuese, shkollë profesionale. Dhe tani më jemi me një moment tjetër shumë interesant atë të skalitës së këtyre memorizimeve. Pa umbur kohë le të fillojmë së pari me këtë kushtim të parë, punëmarrës, thamë, punëmarrës është Arbeitnehmer. Dhe thamë që është një emër kategorisë profesione, do të kemi parasysh edhe femëroren, por edhe shumësin për mashkullorën dhe femëroren, që është sikur se trajta në fjalë. Kalojmë tek memorizimin edhe koha e punës. Kam kujdes pra, do të jetë një emër i përbërë që do të marrë edhe S, Arbeitszeit, dhe shumësin do ta bëj duke marr N. Një emër i gjinisë femërore, die Arbeitszeit, Arbeitszeit, njësi dhe shumësin die Arbeitszeit. Një dikë, jemanden lügen. Ja, ko kemi jemanden, pra me kundinor të drejt person. Dhe pastaj në fakt anlügen është së bashku me parashtesën an, jemanden anlügen. Kujdes. Achtung, am ka edhe trajta të tjera. Kalojmë tek memorizimin, ignoroj diçka apo dikë, pra etwas ose jemanden, pra merr kundinor të drejt jemanden. Ignorieren, ignorieren, këtu, mbaron. Kalojmë tek memorizimi radhës, tutorial, punë praktike. Pra, ishte pikërisht tutorium, dhe e shumësi tutorien. Një emër i gjinisë asnjëanse, dhe në fakt i shkon, do më thënë, të tjilë emrave gjinisë asnjëanse, pra, dim që bëhet fjalë për një tutorium, punë praktike, por për më tepër, pra i një asnjëanës nga duhet të ne jepet akoma më shumë informacion. Kalojmë tek memorizim radhës profesion i kualifikuar, thamë, Ausbildungsberuf, dhe thamë, është një emër i gjinisë mashkullore, dhe do të bëjmë shumësin me një e shtesë njësi. Kalojmë tek kombinatori, një tjetër trajt për të
Tani sekali tu na memory zin, kita memory zin na memory itu. Atau kalau bonus, sebagai Arbeitszeit, die Arbeitszeit, schon sind die Arbeitszeiten. Tutorial pun praktike, am jenis asalnya das tutorial, di tutorial. Ignorieren dich gerade etwas jemanden ignorieren unumares Arbeitsnehmer. Ne fakt passe Arbeitnehmer Arbeit. Nächste Rast schicke ich mir her Arbeitszeit super kamarse Arbeitnehmer. Nur kamar da mas am as nicht kommen mes Arbeit den nehmen. Dann da ich tu realist ajo çfar mund thuat është se nuk është se ka rregulla, duhet të mësojmë përmendesh. Atë bëjmë kujdes. Rasin Arbeitnehmer nuk kemi nevojë për së Arbeitszeit, kemi nevojë për së mes këtyre emrave që përbëjnë këta emrë të përbërë. Achtung, kujdes, kalojmë tek pjesa e dytë e kombinatorit. Atëherë gënje e dikë, shpikërisht ajo që është përbërë sa jemanden an lygën, pra folja an lygën, lygën që merë edhe parashtesën an, dhe realisht ka të bëjë me persona, pra gënjeshta mund tjetë kundrejt personave, njerëzve, pra profesioni kualifikuar, Ausbildungs, dhe ku shikojmë edhe në këtë rast, pra ka marë së, pra duhet mësuar përmendesh këto rregulla, kur merë dhe kur jo, së, pra emrin që, apo ndaj shtesa, pra që jenë para emrin të rendësor në një emër të përbërë. Kalojmë tek një tjetër ushtrim shumë interesant i memorizimit të këtyre memorizime, apo skalitës e këtyre memorizime, mësoj diçka marë përvoj. Pra etwas erfahren. Kalojmë tek memorizimi tjetër. Kujdes, pra ishte Achtung me ekçudice. Kalojmë tek memorizimi radhës. Ignoroj dikë diçka, pra etwas ose jemanden. Pra rasa kalzore. Ignorieren. Pra je. Kalojmë tek memorizimi radhës kohët e punës, tham pra një emër gjinis femërore, Arbeit, dhe mërë të së në fakt, Zeit, dhe në shumës dhe të marë N. Kalojmë tek memorizimi radhës tutorial, pun praktike, pra është një emër gjinis asnjance, tutorium, dhe dhe të bëjë shumësin, tutorium, tutorium. Kalojmë tek memorizimi radhës tregu i punës është një emër gjinis mashkullore Arbeitsmarkt dhe do të bëjë shumësin Markt dhe do të marrë dhe këtë vizën këtu që tregon që do të ndryshoj këtu vetëm emri rënjësor që në shumës do të bëjë Markt. Kalojmë tek memorizimi radhës gënjedikë a vlenë vetëm për persona, jemanden, dhe pastaj, kujdes është me parashtes të ndashme, lygën, an lygën, jemanden, an lygën. Mekanik, biçikletash dhe motorash, që është për, le të themi, mjetet e transportit, dy rrotësh, pra do të fillojmë me zvaj, rad, me, ka, o, i, kë, pastaj shumësin dhe të bëjë si njësi edhe më pas kalojmë tek zvaj është pikërisht femërore zvaj rat mekatronike zvaj rat mekatronike rin dhe do të bëjë shumësin duke marë një në shtes njësit. Në fakt, në gjermanisht do të lexohet njëjtë, pra ashtu si kurse është edhe regulli, mechatronike, zvajrat mechatronike, shumësi është i njëjtë për mashkullorën, pastaj zvajrat mechatronike rin, dhe do të shtohet një nen. Kalojmë tek memorizimi radhës punëmarrës, a, baj, tham që nuk merë fare, shkrojmë mes të, kalve të
Immutable Arbeitnehmer. Det bedeutet nicht, dass eine Schummes, aber sei Arbeitnehmerin. Det bedeutet mal eine Menne Schummes. Kalojm tek memorizimi radhës profesioni kualifikuar pra Arbeits në fakt Ausbildungsberuf Ausbildung dhe me një së këtu në këtë rast Beruf dhe thamë që në shumë zot marrë një e Ausbildungsberuf dhe kalojm tek memorizimi i tajtës më interesante do të kemi vetëm versionin në Gjermanisht, në fakt në Shqip dhe do të sjellim atë në gjermanisht. Atëherë etwas ose jemanden ignorieren. Kalojm tek numërimi mekanik, biçikletash dhe motorash, pra ishim pikërisht me vaj, rad, me sha, ko, nik dhe në shumës njësi njësi pastaj vaj, rad, me sha, Konikërin Kalojmë tek Memorizimin radhë kujdes Achtung dhe merë pikçudice Gë një edikë Pra një Një mandën An Lygën Kalojmë tek memorizimin radhë pun marës Arbeit Kujdes nuk merë Pra shkrojmë tjetër Temi pjesa që i bashkën gjitet emri të rejësor në emë dhe do të ruaj të njëtën trajt edhe në shumës dhe pastaj Arbeit në emë do të bëj femrorën me një in es njësi të mashkullorës dhe pastaj do të bëj shumësin e femrorës me nen Kalojmë tek memorizimin radhë mësoj diçka marë përvoj Kemi pikërisht etwas er fahren Kalojmë tek numërzimin radhës tutorial, thamë das tutorium dhe e bën tutorium deri këtu e ruan njësin dhe më pas vazhdon me një end tutorial në shumës. Tregu i punës dhe është pikërisht Arbeitsmarkt dhe do të marrë shumësin e emrit rejësor mjek të kalojmë tek nëmërzimin anë profesioni kualifikuar Ausbildungs dhe të marrë së dhe pastaj Beruf dhe do të marrë në shumës një e kemi rritu këshu tek e fundit koha e punës pra Arbeit sërish do të marrë së Zeit dhe do të marrë en në shumës kemi vetë kështu shikuesin dërvash në fundin e kësaj tretese në fundin e saj shpresojmë të këtë qene dobishme dhe ju përshëndesim miru të kofshime në tjetër bistëm në ishtë mal